Hidrocentrali i Kalivaçit do të ndërtohet me koncension nga bashkimi mes kompanisë turke AYN Energji dhe asaj shqiptare Fusha SHPK. Pas mbylljes së tenderit në tetor të vitit kaluar, Ministria e Energjisë njoftoi se kanë nënshkruar kontratën përmbyllëse që i hap rrugë ndërtimit të hidrocentralit të lëmpezull prej vitesh. Sipas kontratës, konsorciumi fitues do të investojë rreth 125.3 milion euro për të ndërtuar hidrocentralin mbi lumin Vjos. Ky hidrocentral do të ketë një fuqi të instaluar prej 111 megawatt dhe prodhim vjetor energjie 366.6 milion kilovat. Sipas afateve të parashikuara në kontratë, ndërtimi i hidrocentralit të Kalivaçit do të zgjasë 2 vjet e gjysmë dhe kjo vepër pritet të fillojë nga prodhimi i energjisë në vitin 2021. Tenderi për hidrocentralin e Kalivaçit u zhvillua në tetor të vitit kaluar. Në këtë garë u paraqitën 3 oferta, por fituese u shpall konsorciumi mes shoqërisë turke AYN Energji dhe asaj shqiptare Fusha SHPK. Nga tetori i vitit kaluar deri më tani, ministria dhe konsorciumi fitues kanë negociuar detajet e kontratës, të cilat përfunduan me nënshkrimin e saj. Hidrocentrali Kalivaçit është vepra e dytë hidrike më e madhe në vend që ndërtohet me fonde private pas kaskadës së Devollit. Kjo vepër do të ndërtohet mbi lumin Vjos në zonën e Tepelenës dhe do të shfrytëzohet nga dy kompanitë private për 35 vjet për të transferuar më pas në pronësi të shtetit.